Do të shkojmë tani në një lidhje Skype në Itali me Menti Erucin. Ajo është një vajzë shumë e apasionuar pas qëndisjeve, por pas qëndisjeve në gjethe. Një mënyrë artizanale shumë e veçantë, shumë interesante që Mentia ka zgjedhur ta shpalos si pasion të saj. Do të mësojmë diçka më shumë dhe rreth punëve që Mentia paraqet çdo ditë në Instagramin. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjej, përshëndetje. Kënaqësi që të bisedojmë së bashku me tije. Mua më kam pëlqyer shumë punët, teksa i kam parë në webin tënd, sepse kanë diçka të veçantë. Tani jemi dhe në sezonin e vjeshtës, edhe siç e thash edhe në hyrje të programit për sot, gjethet për ty më shumë se këtë sezon kanë aq shumë kuptim, më shumë se ne të tjerët që i shohim thjesht të rëna në tokë. Ndërsa ti je nga ato që i mbledh dhe i qëndis, i bën vepra, i kthe në vepra arti. Më thuaj pak si lindi ky pasion? Atëherë, pasioni për qëndisjen e kam pasur gjithmonë, por që ta bëj në gjethe ka rinisur rastësisht, krejt pa e planifikuar. Vazhdova që të qëndis në fillim sa fjalë motivuese, pastaj pash që me to mund të bëj diçka më shumë, e kështu vazhdova të sfidoj vete në çdo vepër arti. E ke patur të ndikuar nga familja. Undi që në familjen tënde vazhdojnë të punojnë me shtiza, të qëndisin, me grep, të realizojnë punime artizanale, vazhdojnë këj proces. Po, është një e trashëguar, dhe themi, është një pun që është bërë, vazhdojnë të bëhet dhe tani trikot, qorape, gjërat tila. Me këto vazhdon të merresh me triko me çorape apo vetëm me qëndisje? Jo, kam gjetur veten në qëndisje në gjethe dhe vazhdoj këtë me një pasion vërtet shumë të madh. Dhe do të ndalemi pak tani tek teknika, procesi, mënyra se si ti qëndis në gjethe, sepse nuk është fort e lehtë të realizosh vepra artit, pra të shohësh piktura nga Van Gogh-u e artistë dhe autorë të tjerë. Për ti qëndisur në një gjethe. Më thuaj pak si zgjedh gjethet, a janë ato gjethet të gjitha llojet e gjetheve tek të cilat mund të qëndisen, apo janë speciale, që ti gjenë të veçanta? Në të vërtet, unë në fillim kam eksperimentuar disa lloj gjethesh dhe kam gjetur veten më shumë në këto që janë gjethe manojla që i quajmë këte, po në Shqipëri më duke se janë manjola. Është një gjethe që ka një konsistencë më të durueshme, është më, le të themi, është më e trash, më e durueshme që me gjilpërën mund të bëj çdo gjë. Dhe më pasi ti i mbledh këto gjethe, të cilat janë të përmasave të ndryshme apo jo, dhe në varësi të veprës së artit që ti do të qëndisësh, sa po i mbledh këto gjethe, kalojnë në një proces, për shembull, apo direkt në qëndisje? Mbas që pasi i mbledh gjethet, i trajtoj, ka një trajtim specifik për to, derisa kalojnë pastaj në fazën e vizatimit, që kthej vizatimin e një vepër arti, por jo vetëm, vizatoj e pastaj vazhdoj të qëndis. Për çfarë trajtimi specifik? Për shumë larje, shplarje, apo... Larje, shplarje, kam dhe diçka, dhe diçka më tepër. Dhe diçka një sekret që Mentia nuk në thë. Sekret i punës. Diçka më tepër që trajtoj e që ndikon në eksistencën e tyre më tej. Pa, pastaj, procesi i fundit është tharja dhe më pas, zgjedhja, gjilpëra duhet të jetë specifike, apo peint specifik, apo çfarë do lloj? Jo, përderisa... Të nuk kemi zgjedhje. Përderisa u përket peint dhe peint normal, besoj që gjinden kudo, ndërsa gjilpëra, po, gjilpëra duhet të jetë një nga ato më të voglat, më e holla, që nuk mund të aprish shumë gjeka. Pra nga një pasion i qastit, nga diçka që është trashëguar nga familja, nga qëndisja në copa, ta shpo ti kure kuptove që kjo është e ardhmja jote, ti me këtë pun merresh, apo jo, ti punon për webin tëndë, je dhe familjare, je dhe nën e dy fëmijëve, apo jo? Po, kam dy fëmijë, por gjej kohën për gjethet, me gjethet vërtet kam pa, gjethet e natyrën për gjithësi një raport shumë të veçantë, dua ato, dhe vetëse ka nisur rastësisht qëndisja në gjethe, por gjithmonë kam menduar që me gjethe duhet të bëjë diçka. Jeta e tyre ishte tepër e shkurtër që të përfundon të kështu. Ti ikte në vepra arti. Kam gjetur veten në to që... Po, kam gjetur veten në gjethe, sa disa herë, ose ndodhë që njeriu të gjendet në tokë, pa shpresë, delikat si një gjethe. Unë momentin që marë gjethen dhe që ndis diçka me të, i jap një jetë të re asaj. E bashkë me të, rilind dhe unë i kam quajtur rilindja e gjetheve,
Kështu që në to nuk gjindën thjesht vepra të artit që unë ndohem të i prezentoj, nuk është se janë të tila si kur është piktori që i ka bërë, ama unë mundohem që t'i prezentoj në mënyrën më të mirë të mundshme. Në to gjindën dhe diçka imja personale që, që e për t'il në përmjet gjetëve. Si funksionon, mendje? Pra, ti ke porosi apo ti realizon këto vepra arti nga autorë që ty të frymëzojnë dhe më pas ti i prezanton në webin tënd? Apo të tjerët të bëjnë kërkesa për, fjala vjen nëse unë dua një portret apo një peisazh apo një element tjetër, një vepër tjetër? Në fillim vazhdoi krejt sipas gustos time që unë doja të bëja një vepër arti, për shembull të Van Gogh, pastaj pash që njerëzit e pëlqenin tani, ndoshtë që janë të tjerët që kërkoj një vepër të caktuar dhe unë interpretoj në qëndisje, por ka dhe nga ato që i zgjidh vetë për vetun, që i bë në dispozicion të tjerëve. Super, dhe aty në natyrë, si kundër por shof këtu në Leduallin e Madh, të këtje ullur në një fush me lule, ku ke zgjedhur disa gjethe për të qëndisur, është një gëshetim fantastik, shumë i shëndetshëm. Edhe në tokë zimin, besoj se qëndron dhe zbathur aty në natyrë, te kësa qëndis. Pa tjetër, është një lidhje veç relax, pa tjetër, është vërtet relax dhe një mënyrë se si mund të përgjësojnë paka shumë të tjerët njerëzit përgjësi për ambientin, për që të kujdesim i pak më tepër, për sfidat që kohrat tona tani po na nxjerrin përpara. Bukur. Pra, çfarë gjethesh, Manjola, ka rrethe për qark shtëpisë apo lagjes tënde, ti nuk i lë të rinë aty të thajnë dhe të mbasin. Ka shumë pemë, për fat mirë gjenden shumë pemë. Unë bashkë me fëmijët tani dhe ato kanë vazhduar që kur shohin gjethet, shpelin mamin. Shohin mamin që i qëndis gjethet, po edhe këtë furnizimin e ke pa kosto Londën e parë. Po, ma ofron natyra. Ta ofron natyra, ke bërë një marveshje shumë të mirë me natyrën. Një gërshetim që ti asaj t'ja ringjallësh ato që element apo si që janë gjethet, të cilat përmblidhen me te makina e plerave, besoj, kur pastrohen, ndërsa ti atyre u jep një tjetër dimension, i gërsheton aq mirë me artizanatin. Çfarë mendojnë, çfarë të thonë, çfarë komentesh ke marrë nga punët e tua? Në vërtet janë shumë të veçanta. Ne kemi parë të vizatohen gjethet, ne kemi parë të pikturohen apo të cilën në format të ndryshme arti, por të që ndisura, janë shumë të rralla, ti mund t'jesh e para që e ke sjellë këtu në Shqipëri. Në Shqipëri pa tjetër. Është komentet e njerëzve për fat të mirë, i kanë pritur në mënyrë shumë me entuziazëm, që më japën dhe kuraje që mund të vazhdoj, përke se një pikë mund të ndihem dhe lodhur e nuk mundin që të vazhdoj më. Ama janë njerëzit ato që më shtyjnë, sepse marë shumë komente, mesajën, frymëzuese që më japin forcë. Jam duke parë këtë punë që ti po bën, edhe regjia vazhdimisht më vendos, le themi, qëndisjet e tua me penjë, po janë dhe ca që kanë shumë punë, janë detajet të imta, që duhet të ndrosh her pasere gjilpërë me pejnët, të ngjyrave të ndryshme, për të bërë detajet të vogla. Fillimisht ti bën atje skicën, apo një vizatim, dhe më pas e mbush me qëndisje. Po, që dhe vizatimi ka vështirësinë e vetë të cilësh një vepër arti në mizurën e një gjethje, të japësh dhe formën, nuk është e lehtë, por pastaj edhe sfumaturat kanë dedikimin e tyre, që po, është e vështirë. Unë kaloj më shumë se 24 orë, të paktën 24 orë për të bërë një gjethje tamam, një porosi të mamë, të merë 24 orë një punim, apo varet edhe nga piktura, thuaj, edhe nga, le themi, rëndesa në element që ka. Po, varet gjithmonë nga vështirësia që gjendet, pastaj 24 orë nuk është se i bëjë të gjitha bashkë për të bërë një vepër arti, mund të kalojnë dy javë, që orarët pastaj i ndanë në ditë. Ti tani e fokusuar vetëm me qëndisjen në gjethe, apo jo? Përveç se je nën me kohë të plotë, kujdesesh për fëmijët, edhe ato shohin një mami të angazhuar, që kryon, që qëndis, është diçka e veçantë, të ndihmojnë me mbledhjen e gjetheve. Po, tani për fat mirë ka vazhduar shkolla, kështu që kohën e kam më shumë në dispozicion, po kur është koha e lirë, merren me gjethet,
Për fat të mirë, kjo është dhe një frymëzim për fëmijët, përderisa u merren aty me punimet e mia, ato mund vijnë e vizatojnë me vizatimet e tyre, kështu që ka një frymëzim më tepër. Të shkruajnë më shumë nga Shqipëria, shqiptar, apo dhe të huaj më tepër në porositë që bëhen për t'i patur, qoftë në korniza, të vendosura në një xham apo jo. Për këtë arsye i blen, për t'i vendosur në korniza të vogla dhe për t'i dhënë një tjetër dimension. E vërtet, i ve në korniza, po ka njërës më shumë këtu në Itali, por dhe në Shqipëri kanë silca, në Gjermani dhe Francë. Këto janë më tepër. Mund ta di, nëse ti dëshiron që ta përmendësh, mund ta di se sa kushtojnë, po sa janë të shtrenjta këto punime, pra apo ti duke u nisur nga fakti që është gjethe dhe nuk ishte ai shtrenjtë. Atë unë e bëjnë mbas të punës që Vështirësisht bëhet, që ka puna. vështirësisht që ka punë, por ama kam mund vazhdo nga 30 euro që për një punë shumë të thjeshtë, që ka njerëz që pëlqejnë diçka shumë të thjeshtë, e deri atje ku puna vështirësohet më shumti. Ja sa mirë të ka bërë pikërisht ai qëndrimi afër gjyshes, teksa ajo thurte apo E vërtet. qëndiste që ti e ke përvetësuar, e ke vjedhur këtë zanat, e tashmë e ke shndëruar në profesion. Por kjo është një frymëzim shumë i mirë për të rinjtë, për ta dashur artin, për ata që duan të shprehen në një formë apo në një tjetër, qoftë në pikturë, qoftë në muzikë, qoftë në lloje të tjera, në gjinitë të tjera, për të shprehur gjithë potencialin e brendshëm. Dhe ja, kjo është një formë e E mirë, një vërtet. mënyrë e mirë për t'i frymëzuar dhe ata artizanë që cilët ju do puna të punojnë, ju Ju han do, duart për e punë, si ta vërtet, thuash. e vërtet. Jo gjithmonë, ajo që në kemi brenda në shpirt del në pa. Kështu që nëpërmjet pikturës, nëpërmjet qendisjes, nëpërmjet artit, njeriu nxjerr atë që ka brenda dhe mendoj që kjo është mënyra më e mirë për ta prezantuar tek njerëzit e tjerë. Çfarë nuk do qëndisje kur në një gjethe? Që të ka lodhur, të ka mërzitur, stresuar, s'ka dalë ashtu siç, sepse besoj se jo të gjitha gjethet janë aq të forta dhe cilësore sa të vazhdoj puna rrjedhshëm, ëh, mund të Jo, falë, kryen, kështu disa gjethe humbet për. ka raste që shko deri tek pika fundit, pastaj prishet Oh. e ti rivazhdosh. Ama që unë nuk mund, që nuk mendoj që nuk e bëj më, është kjo, Kjo, nuk e pse? di se Pas duket, ke bërë gati, mentie. është e bukur, Ma trego ama është pak. një vepër arti, por ka pas shumë punë. Një punë tepër të ndërlikuar. Shiko, po ti, përveç se nuk e bën më dhe nuk e ke shitur, i bie do ta mbash si. Jo, kjo është një porosi që duhet të jetë një dhuratë për kur të afrojnë Krishtlindjet, kështu që deri në atë moment do rritë tukë unë. Ndori, mund ta shohim edhe një herë se shumë pak e fokusuam Po, nuk e punën. di se do Ja, duket kjo është, mirë. po duket bukur. Vepër, e kujtë është kjo vepra? Kjo është Gustav Klimt, është mosha e tre grave në Gustav Klimt. Mosha e tre grave, unë do doja dhe një herë ta shifja. Atëherë. Ta fokusojmë edhe pak, se sa Atëherë, ja. element ka dashur, sa pun i është dashur mentijes për ta qëndisur në një manjol mosha e tre grave. Të sjellë kaq bukur, fillimisht vizatuar, më pas kombinuar ngjyrat, edhe qëndisur aty me gjilpër. Të lumshin duart, me ndje. Po, Bën vërtet një faleminderit punë shumë. shumë të veçantë, shumë interesante. Të uroj shumë suksese dhe shpresoj që duke qenë se ke këtë dielën e artistes, kur e di ku të çon kreativiteti për të cilë akoma më Jam e hapur speciale punët e tua. fatit çan të vi. Të lumë, falenderoj shumë për bisedën. Faleminderit Vazhdo. juve. Çfarë ke në duar për momentin? Çfarë u je duke qëndisur? Ke aty pejnë, besoj gjilpëra Po, përpara. ja tani kam këtë, është një ndër qëndisjet që po e ribëj. Po e Kam ribëm, parë po dhe sepse kam. e shoh që edhe e ke qëndisur dhe më përpara, se e pam tek Po. fotot dhe videot që kaluan rishtazi. Po. Turoj pun të mbar, vazhdoj e qetë. Gjethe ka Faleminderit. plot, ke sezonin tënd, Tani mund të po. gjesh mënyra që ndoshta mund t'i ruash apo janë gjethe të cilat i rezistojnë kohës. Jo, i rezistojnë goxha, që unë tani është momenti që ti mble dhe i kam për gjithë sezonin deri në vjeshtën tjetër. Ti ke garantuar furnizimin. Të Po. përshëndes, të uroj ditë të bukur. Faleminderit. Faleminderit shumë, Ditë të mendje. mirë. Të uroj shumë Ciao. suksese.